E Brieta, përshëndetje. Çfarë ka ndodhur realisht, çfarë mund na thoni më shumë në lidhje me ngjarjen? Përshëndetje. Në fakt, duke qenë se ngjarja ka vetëm pak minuta që ka ndodhur, informacionet të cilat dhe ju i that vinë nga policia e Vlorës, duket se siç e shihni në jemi në vend ngjarje ku është edhe makina e viktimës, pra e 40 vjeçarit, të paktën nga momentet e para të rikonstruksionit të ngjarjes, duket se autori ka qenë duke ardhur pra në krah të kundërt, ndërsa ka qelluar me breshëri automatiku. Deri tani janë më shumë se 10 gëzhoja të paktën ende në tokë, ndërkohë që xhami i parë i makinës BMW është thuajse i shkatruar. Për momentin nuk ka të paktën informacione të tjera, pasi policia është ende duke mbledhur, le të themi, edhe pamjet filmike, pasi kjo është një zonë ku ka shumë biznese, ku ka shumë qarkullim në fakt automjeteve, ndërkohë që jemi duke pritur për disa informacione të mëtejshme vetëm pas pak minutash. Brita, tashmë viktima njihet me emër edhe mbiemër, çfarë dim në lidhje me të? Në fakt, deri tani, po, Bledar Birçaj, nuk kemi një konfirmim nga policia nëse ky person ka precedent penal, pasi, ashtu si shtam, ka vetëm pak minuta që ka ndodhur ngjarja. Do t'ju informojmë pa tjetër në vijim përsa i përket personit, por edhe informacioneve të mëtejshme nga policia. E Brita, ka qeni vetëm në makinë apo i shoqëruar me personat të tjerë? Ka qenë i shoqëruar me një person tjetër i cili ka mundur të shpëtoj, ndërsa nuk dihet nëse autori ka qenë i vetëm apo i shoqëruar nga dikush tjetër. Po, ndërkohë, kemi le themi indicje përsa i përket autorve, janë sekuestruar tashmë kamerat e sigurisë, ka pasur ndonjë dëshmi nga kalimtarët e rastit? Në fakt, si që ju thashe dhe më parë, këtu ka shumë biznese dhe ka kamera sigurie, të cilat policia i ka sekuestruar për të evidentuar edhe më pas autorin. Gjithsesi, deri në këtë moment nuk kemi një version zyrtar nga policia e Vlorës lidhur me të dyshuarin dhe nuk mund të themi pra se nëse është identifikuar apo jo. E Brita, policia tashmë është në vend ngjarje, ke mundur ti kontaktosh, janë ngritur postobllogje për të bërë kapjen e autorit? Po, janë ngritur posobllogje në të gjithë zonën për të bërë të mundur kapjen e autorit. Policia, siç e shihni, është në vendngjarje, grupet e ekspertëve janë duke bërë ekspertizën e automjetit, por edhe të gëzhojave, prapë dhe për të evidentuar llojin e armës së përdorur, ndërkohë që të paktën nga policia, gatishmëria ka qenë e plot dhe të paktën nga sa na është në burime jo zyrtare, në burime informale, shumë shpejt pra do të bëhet e mundur edhe identifikimi dhe më pas kapja autorit.